Me një histori të madhe, por pa kujtesë, Lezha, në veriperëndim të vendit, është një ndër qytetet më të hershme të Shqipërisë, aty ku ndodhet edhe memoriali Heroit tonë kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, një ndër pikat më interesante dhe më të vizituara nga turistët vendas e të huaj, por 26 objekte të trashëgimisë kulturore, vetëm 6 prej tyre janë në gjendje relativisht të mirë, pasi janë restauruar përmes donacioneve. Rreth 20 objekte janë në gjendje, themi do të jetë në gjendje të mjerueshme, ka nevojë për ndërhyrje emergjente. Sidomos objektet religjioze, pra kisha. Edhe pse gëzojnë statusin monument kulture, që mbrohen nga shteti, ka munguar vëmendja dhe përkujdesja për këto 30 vite, duke bërë që të degradojnë dhe të rrezikojnë seriozisht ekzistencën e tyre. Siç e shohim, Lezha është betonuar, duke nisur nga viti 1991, është betonuar, nuk ka ngelur pothuajse asnjë objekt i vjetër nga Lezha vjetër, flas pak në shekullin 17-18, fillim shekullit 19, fillim shekullit 20. Dhe si rezultat i kësaj duhet ndërhyrje emergjente tek shtëpia e mbledhur. Përgjegjësi i trashëgimisë kulturore në bashkinë e Lezhës, Paulin Sefi, ka folur shumë herë për këtë fakt, por pavarësisht kërkesës së tij të vazhdueshme për ruajtjen dhe mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, por në Lezhë është pak kush i shqetësuar për këtë fakt.